Ce la? Nu mă duc, sata. Nu mă duc, mă duc, mă și am bălășit 3355. Ela, numărul fundit jam e numărul 2 gjithë, e bën 2. Që dyshin. Tre numrat e por i kopion. 3300... Po ne menoha që pjesë zbrat, se e këshyra që atë fure që e bërë. 335. 3, që kjo kam i 3, se këna morë dyshin. 3. Do më thonë. Qatë shtojsh? Qërë lëshin? Përmi 2000? Numërin bi 2000 dhe më. Po më në dhe me 5 shifrore më sa dush. Edhe e me numërin e 2 prej fundit. E qatë dyshin. Një dy gjithmonë është me marr pi. Okej. Aha, ti po shtaj këtu vetë dy herë. Se nëse ta bëjë tash 9000 diçka? E unë ta ti unë ta barazoj se çore. A po di fora. 335 këtu që na morën 200 metra. Shembull një numër tjetër. Po, 8000. E bën 8000. Okej. 8000. Edhe 6000. Që ton dush me bën unë. Në patjetër, çtu ti tash e bën jo. Zero është nën. 09, 09. A, dhe që zbrat një, a? Jo, jo, e bënun. Okej. Numëri... A, pedi, pedi, pedi. Lidhet me të me dytën. Qëtë numër, dhe vëllun, dush me botë nën. Okej, që tash? Êshtë 8, jashtë një. Êshtë 0, e bënun në nën. Që tash e bënun një numër, nëse është shambull... Ajde, për funin, që tash që shkojna? Shkojna, që tash shtuje një numër, ajde. 2333. 2333. Po, tash, një. 6, 6, 6. Edhe është e pa mundur pa dollë që këtë. Okej. Rezultat. Interesant.